rreshjet e së shtunës nuk lanë pa përfshirë as edhe tetovën. Gjithsesi, njërin prej zonës më të përfshirë gjithsesi fshatin e Malësisë së Tetovës, Shipkovicën, fshat ky i cili me prurjet e shiut nga mali kishin bllokuar rrugën që lidh katër fshatrat malor me Tetovën, janë regjistruar dëme materiale nga komuna e Tetovës dhe se si ka qenë gjendja atje, do shkojmë të shoqërohemi me këtë histori mbi. Në lidhje me Tetovën, cila nuk mund ta lënë imanash absolutisht. E kemi këtu në studio Hysen Xhemajlin, kryetari i Këshillit Komunal të Tetovës dhe e falenderojmë shumë që ka gjetur kohë dhe të jetë me ne sot. Faleminderit që jeni këtu sot. Mirëseerdhët. Për fat të mirë, jo për një kaos të mirë. Shifemi sot dhe kush do ta mendonte që fiks pas një viti, ndoshta 3 ditë pas,
do të kishte vërshime sërish në fshatrat e malësisë të Tetovës, për fat të mirë jo me viktima dhe për fat të keq për këtë gjendje që është aktualisht shkupi. Për fat të mirë ashtu është siç është në Tetovë, por për fat të keq në Shkup kemi shumë viktima dhe unë shqyrzërasin të shpreh ngushëllimet e mia edhe të komunës Tetovës për gjithë ato viktime që kanë ndodhur në Shkup. Vërtet është një fatkeqësi e madhe. Unë vetë isha prezent dje për të parë gjendjen në Gazibab. Është e përmasave shumë të mëdhaja, edhe lirisht mund të them që është edhe përmasave më të mëdhaja se që ndodhi në Tetovë një vit më parë. Por ishte koincidencë, ndoshta që në tre ditë, siç e thatë edhe ju, do të thënë një vit pas, gati një situatë të vërshimeve patëm edhe në Tetovë, por fati i mirë ishte që tani më këto vërshime nuk përfshin vendet e banuara, por ishte dhe më thënë një blokimi rrugës në dalit të Shqipovicës, dhe më thënë që vërshime cilet blokuan, ndërpren rrugën që lidhë të fshatrat e Malësisë Sharit, me Brodez, Veshal dhe Bozovc. Mirë po, duke shqizu edhe nga përvoje një viti më parë, autoritetet komunale, ne me njëherë posa morëm lajmin dhe më thënë që është ndërpre rruga, kemi dalë në teren, kemi angazhuar me njëherë të më thënë gjitha kapacitetet që kemi ne si komunë, duke ju falenderu edhe kompanive vendore të cilat kanë qenë sigurisht të gatshme, duke e ditur ato që çfarë rreziku mund të vi më pastaj nëse nuk do të intervenohi në kohë dhe gjatë gjithë natës, dhe më thënë në ditën kur ishin paraqitje këtyre vërshimeve, kanë vepruar dhe arritëm që deri në para mesnatë ne ta zhbllokojmë rrugën që shpije për në Malësinë e Sharit. Mirë po edhe dje mbrëmë, dhe më thënë, ka pas rreshtje të vazhdueshme të shiut. Ne kemi angazhuar kompani të ndryshme, kapacitetet komunale që të jenë në teren, më thënë, sidomos në ato pikat ku ka pas vërshime vitin e kaluar, ku dhe jonë rreziqe potenciale për të dalë ujë nga shtrati i Lumeve, në Reqicë të Madhe, në Poroj, edhe në Shqipkovicë. Në qëfar po hasin për momentin banorët e Shqipkovicës, banorët e cilat janë të prekur nga vërshimet? Po, banorët e Shqipkovicës tani nuk themi që janë të prekur, dhe më thënë nuk ka në një pasoja në dame në materiale dhe në pasurin e qytetarve, më thënë janë përfshi në vërshime disa pjesë të tokave buqësore që kanë kapë në pjesën prej Shqipkovicës në drejtim të fshatit Brodec. Mirë, por banorët në përgjithësi nuk kanë ndonjë problematik, nuk është hasur ndonjë mungese e nevojave elementare, pasi të edhe rrugët janë të zhbllokuara. Bukur. Dhe në ndërkohë, çfarë me rrugën përmendëm që keni dalë në teren dhe keni pastruar. Është e disa të herë për të thënë të drejtën që pastrohet. Është menduar ndonjë alternativë ndryshe për rregullimin e të njëjtës? Ose absolutisht tash bëhet fjalë për zgjidhje emergjente, për hapje në rrugën. Mirë po, ai vend, domethënë, është dëmtuar rënd, domethënë, që nga viti i kaluar, me vërshimet e vitit kaluar, domethënë, shtrati i atij proi që në popull njihet si proi i keq ose proi i madh, domethënë, ka dy emra, proi i keq dhe proi i madh. Nga që vazhdimisht, historikisht njihet që i njëjti proj, para shumë vitesh ka marrë edhe dy viktima. Dhe njën historiku i pati proj numëron dy viktima më përpara. Prandaj, ai shtrati Lumit, dhe më thënë, është dëmtuar rëndë dhe kërkon një investim shumë të madhë, dhe më thënë që duhet ndërtohet edhe shtrati i Lumit me një loj kanali. Por, ndoshta, në bastë të analizave që i kemi bërë në vitin i kaluar dhe me ndimën e ekspertëve të UNDP-s që ishin të angazhuar dhe të në bashkimit evropian, ati parashirë që do të nërtohet edhe një dik e cila do të ndaloj, dhe më thënë, prurjet që mblidhen nga bjeshka prej nalë. Dhe më thënë, është situata në kontrol dhe a mund që e si gjendje e është zakonshme në Tetovë? Ne, duke pas parasysh, dhe më thënë, rezikun që mund t'i kanoset në rast të reshurave matë mëdhaja, kërkuam nga qeveria, nga shtabi krizës, dje dhe më thonë, që edhe Tetova të përfshihet në si një zone e rezikut dhe është futur në më thonë si zone e rezikut. Pasi
ato kanalet e ujrave, sidomos i lumit qytetit, por edhe projet të cilat janë të dëmtuara nga vërshimet e vitit kaluar, janë potencialisht të rrezikshme, domethënë që mund të kemi edhe një katastrofë më të madhe. Prandaj jemi në këtë agjend duke pasur parasysh edhe paqëndrueshmërinë e motit në këto ditë sipas meteorologëve që paraqesin, që edhe Tetova domethënë të jetë si zonë e krizës, edhe pse domethënë për masat e damit ose të krizës nuk janë të ato që janë në Shkup. Dhe mund quhet se është situata nën kontroll. Tani për tani mund të themi që me këtë mekanizëm që kemi e mbikëqyrim situatën. Nuk mund të themi që situatën e kemi në kontroll, pasi nuk është edhe në duart tona, në duart e fuqive mbinatyrore, edhe nuk mund të thotë që të kemi situatën në kontroll. Situata është e rrezikshme, mirë po është e lidhur drejt për drejt edhe nga moti i kushtet meteorologjike që mund të paraqitet. Bukur. Diçka e fundit nga komuna e Tetovës, nga Shipkovica, nga për ditën e sotme ka fjalën ndonjë informacion? Sot ne, domethënë në mëngjes, në orën 9 shtabi i krizës i krijuar në komunën e Tetovës ka mbajtur mbledhje, gjatë gjithë natës e ka përcjell situatën, kemi marrë informacionet se si është gjendja në teren. Sot ekipet e komunës dhe të ndërmarrjeve publike kanë vepruar përsëri në Shipkovicë, në atë zonën prej Shipkovicë në Brodec. Gjithashtu një ekip i makinerive ka pastruar lumet në rreçitë të madhe. Ne e mbikëqyrim situatën në përgjithësi, edhe nuk ka diçka të jashtëzakonshme, domethënë që mund ta quajmë si rrezik potencial. Faleminderit shumë që ishi sot këtu. Faleminderit dhe shihemi për raste të mira do zotit. Shpresojmë. Faleminderit. Faleminderit. Ndërsa me gjithë ju vetëm pas pak.